Komenti i tre parimeve. Teksti. Është bërë në bi me fjalën lexo dhe është bërë sul me oti i mbështjell. Vendlindja e tij është Mekka, por më pas emigroi për në medin Allahu e dërgoi për të rrequr vëreti nga shirku, i dhujtaria dhe që të ftonte në tauhid, njësimin e Allahut. Shpjegimi. Sheju ka thënë se ai u bën e bi me fjalën lexo dhe resul me fjalën oti i mbuluar. Dërguar I dërguari Alayhis salam, para se të bëj i dërguar me fjalën oti i mbështjell, ka transmetuar atë që i ja ka shpallur Allahu tek personat posaçëm, si Ebu Bekrit, Atijës e tjerë. Mirë po si pas për kufizimit që u bën e bijit, kjo nuk ka qenë detyrë për të, dërsa Resul bëhet kur urderohet për transmitimin asaj që i është shpalur, për tek një popull që nuk e pranon, janë më të pabindur. Për këtë, ka thënë se u bën e bijit me fjale në zonë e, e emrën e zotit tënë, si që për cilët në adithin e një orta ishes, Anha, e cila thotë, Në fillim shpalla i nore, i erdi dërguarit e le i selam në formën e ëndrave përgëzuese në gjumë. Sa herë që shinte ëndër, ajo i vërtetoj qartë si drita agimit të ri. Pasta ju bëj dashu qëndrimi vetëm. Kështu e i të ri që i vetëmuar dhe veqoj në shpjelen Hira, ku adhuron të vetëm Allahun një, pandë prerje për shumë net, para se të kthej të këfamilje e ti. A i gjithë e merte me vete ushqimin për kohën e qëndrimit atje. Pasta do të kthej prap të atijë, e ti, për të marë përsërit njëti në një ushqim, dhe papritur, i zbret e vërteta kur gjëndej në shpelën Hira. A ti i erdi me legu dhe i tha, ledo, a ju përgjith, unë nuk dit ledoj. Jo se refuzoj të ledoj, por nuk dit ledoj, sepse a i nuk din të shkri me këndim. Më pas për nga meri ka të reguar, pas ta i me legu më kapi me fort, dhe më shtërngoj aqë fort, sa që nuk mund të ambaja më. Më pas a i më lëshoj edhe për sërim kërkoj të ledoj, por unë ju përgjitha, unë nuk dit ledoj. Pas kësaja i sërish më mbërthehu edhe më shtërngoj, aqë sa nuk mund të duroja më. Pastaj më lëshoi dhe prap më kërkoi që të lexoja, por unë përsëri u përgjigja. Unë nuk di të lexoj. Po përsëri ai më mbështolli për herë të tretë dhe më shtrydhi fort. Pastaj më lëshoi dhe më tha: "Lexo me emrin e Zotit tënd, i cili ka krijuar gjithçka. E krijoi njeriu nga një copë e mpiksur gjaku. Lexo. Zoti yt është bujari më i madh, i cili e mësoi njeriu të shkruajë me pen. I mësoi njeriu atë që nuk e dinte." Alak 1:5 Pasta i dërguar i këthejt me shpaljen dhe me zemrën që i rritë fort. Kështu shkoj të katigja, bin të huaj lidi, duke i thënë, më mbulo, më mbulo. Ata e mbuluan, derisa i kaloi frika dhe pasta i tregoi atigjes, gjithë që kishtë ndodhur dhe i shtoi, kam frikë se do të më ndodhë gjë. Atigje i tha, kur, për Allahun. Allahu kur nuk do të poshtëroj, sepse ti mban lidhjet mira me farefisin, një mon të varfri dhe i mban të kuputurit. I pret mirë mishte dhe gjëndësh pranë nevojtarve në fatkesit. Pastaj ati që shkoj bashk me të djali gjëgjaj të saj, u e i bën Neufel i bën Abdul Uza, i cili gjatë gjahili jetit, periuda e rët para islame, ishte bëri krishter dhe shkruan të hebrejisht. A i kishte shkruar pjes nga unë gjili hebrejisht, a i qësa kishte dashur Allahu, e tashmë ishte në një mos shumë të thyër, edhe kishte unë shikimin. Ati ti i tha ati, o kushuri im, dhe gjonga një pëjtë ndodhin e ti. U e reka e pëjti, o një pëjtë, qëfar ke parë, I dërguar i Allahu të lejtë selam, i përshkrojë ati gjithë shka që kishtë parë. U e reka i tha, Ky është i njëti namus, a i që ruan sekretet me legu Gjibril, të lejtë Allahu a selam, i ngarkuar me dërgimin e shpaldje së hynore, të cilin Allahu ja ka dërguar musajt. Do të dëshirojë ati isha i ridhe, të jetoja derisa sa populli ytë të të përzër ty. I dërguar i Allahu të lejtë selam pyeti, a do të më përzën, a ju përgjigjë. Po, Asnjëherë nuk ka ardhur burr me mesazh si ky që ka sjell si ti pa u kesh trajtuar dhe pa u munduar. Dhe nëse unë arritë të jem gjallë dhe rja ditë, atër unë do të ndimoja e do të mbështetja fort. Por nuk aloj shumë ko dhe u e re ka po kështu edhe shpalja i nore unë dërpre për pak ko. A didi për cilët në fillim të libri të Buhariu. A u bën bi me fjarën ledzo, që për një farë koa, ishte koa në të cilën unë dërpre shpalja. Pas ta ju bëjë dërguar me fjarën o ti i mbështjelë, Muhammed, Qohu dhe Paralemro pra u bë detyrë para lajmërimi, i cili ishte për një popull që ka rënë në një gjë për së cilës u tërhiqet vërejtja. Kjo ishte shenjë e tërgesës. Çohu dhe para lajmëro. Se cilët duhet të qërtonte, është sqaruar në një ajet tjetër. Para e farefisin tënd të më të afërm. Shuara 214. Ky ishte fillimi i tërgesës dhe fillimi i para Është bërë resul me oti i mbështjellë, pra u bë dërguar me zbritjen e ajeteve të para të surës El Muddathir. Dhe në lindja ti ishte Mekka, i dërguar i Allahut alayhis ka qenë banori i Mekës. Ai drejtoi saj duke i thënë: "Pashallahu, ti je vendi më i mirë i Allahut. Ti e më i dashur i vendi i Allahut tek unë. Pashallahu, sikur populli yt të Allahun, si ytë, mos më nxirtë mua, nuk do pra, meka, aji, selam, të dilja për teje." Pra, vendi i tij ishte Mekka dhe ai alayhis salam e donte shumë atë. I dërguar i Allahut alayhis ka thënë gjithashtu: "Unë njoh një gurn me që kur kaloja pran ti, para se të bëhesh ai dërguar, më jep te mua selam." Unë e njoha të tani, gurët e mekës e donin atë. Allahu e veqoj këtë gurë dhe bëri që a ti flasë të dërguarit Allahut të lejë duke i dhënë selam të qartë. Selamu a lejke i e Resulullah. Sheju, Allahu e më shiroft, ka sëruar se Allahu e ka dërguar për të të lejqur vërrejt e njerëzve nga shirkë, dhe tiftoj e ta në të uhid, i friksoj se paralemrimi është lejmrim që ka një kohë ku mund të ndreqet në të. A e paralemron nga shirkë, e frikson nga zjarë, e frikson nga ndëshkimi Allahut, e frikson nga zemrimi i Allahut, siç thot Allahu i madhëruar. Nësa ata shmangen, i thua ju, ju paralajmëroj me një rufë, dënim si rufeja e Adit dhe themudit. Fusilet 13. Paralajmërimi është ndaj shirkut, po kështu ndaj mushrikve, për shkatërim në dynja dhe vuajtjen në botën tjetër. Paralajmërimi nga shirku dhe ndalimi prej tij i paraprin thirrjes për në teuhid, sepse kjo është domethënia e fjalës së teuhidit. La ilahe illallah si edhe kuptimi i fjalës Allahut, çou dhe paralajmëro. Zotin tënd madhëroje. Pra, paralajmëro nga shirku. Fjala Zotin tënd madhëroje do të thot madhëroja të me teuhid, si çdo të vi më pas. Nga rregullat e njohura është se lirimi për diçka i jepet Nga rregullat e njohura është se lirimi për diçka i jepet për parësi mbi pajisjen me diçka tjetër, ndërsa largimi nga shirku ose paralajmërimi për ti do të thot nxjerrje nga zemra e gjithçka e me të cilën është lidhur ajo zemra nuk duhet lidhet me askënd për këtyre zotave. Kur zemra boshatiset nga lidhja me ndonjërin për këtyre zotave, njëri u urdhërohet të lidhet me Allahun, pa i shoqëruar atij askënd. Teksti. Argument për këtë është fjala e Allahut të Lartësuar. O ti i mbështjell Muhammed, çohu dhe paralemro. Zotin tënd madhëroje, petkat e tua pastroje dhe largohu nga ndyrësia, adhurimi i idhujve. Mos jep gjë me synim për të marrë më shumë dhe për hir të Zotit tënd, duro. El Mudathir 17 Do me thënje e fjalës qohë dhe prajlemro, është prajlemro nga shirku dhe fto në te uhit. Zotin tëndë madhëroja, do thot madhëroja të me te uhit, robat e tua pastroj, do thot pastroj punët e tua nga shirku, dhe lërgohë nga ndyrësia, adhurimi idhujve, e er rrugës ndyrësia janë idhujt. kurse lërgimi nga ta është lënje e tyre, distancimi për tyre dhe i thtarve të tyre. Shpjegimi Shej u ka thënë se argument është fjale Allah të madhëruar, o ti i mbështjel Mohamed, Qohu dhe Paralemro. Këtu urdri vjen në form të detyruar, fjale Qohu dhe Paralemro do të thotë Paralemro nga shirku dhe fton në te uhit. Fjale a zodin të në madhëroj, do të thotë madhëroj atë me te uhit. Nuk ka dyshim se kjo mënyrë të shprehur i është pjesë e dijes madhe të shehut, e cila ka nevojë për t'u qartësuar dhe shpjeguar. Tek birin Kur'an ka ardhur me pesë kuptime. I pari, madhërimi Allahut në rububie, që do të thotë se është më madhështori se shdo gjë që shikohet, përfiturohet ose eksiston. Pra, a është më i madhi në sundimin e ti, në veprimet e ti, në atë që a ka kryuar, në dhënje një jetë edhe në marje një jetë. I dyti, madhërimi Allahut në adhurim. Allahu është madhështori dhe i vetmi që meriton të adhurohet. I treti, madhërimi Allahut në emrat edhe cilësit e ti. A është më i madhi për shdo kujt që ka emra. Shdo gjë ka emrin e saj, mirëpo emrat e Allahut janë më madhështor. Madhërimi këtu është në aspektin e lavdërimit, madhërimit, bukurisë dhe lartësisë së tij. Po kështu në cilësitë e larta të tij, Allahu i madhëruar thotë: "Ati i përkasin cilësitë më të larta në qiej e në tokë." Rum 27. Atyre që nuk besojnë në tjetër, u takojnë cilësitë e shëmtuara, kurse Allahut i përkasin cilësitë më të larta. Nahl 60. Ai ka emrat më të bukur dhe cilësitë më të larta. Allahu i lartësuar ka thënë. Dhe askush nuk është i barabartë, a i krasu e shumë atë. I hlas 4. A egziston dë një që është i njashëm ose me një emër me të? Merjem 65. I 4-ti, madhërimi Allahut në përcaktimin e ti të krijimit, Gjithë shka e ka përcaktuar me urtësin e ti të plot. Gjdo gjë që e i ka përcaktuar, krijuar, apo e vepron në gjithësi, është më e madhe se ajo që njëri ju përcakton dhe vepron për veten e ti. Pas i njëri ju, vepron si asaj që i përshtatet mangësisë së krijesës I pesti, madhërimi Allahut në shëriatin dhe urdhën e ti, a i është më i madhi në atë që ka urdhëruar dhe ka ndaluar, në atë që ka zbritur në kuran, a i është më i madhi se shdo kush që urdhëron ose ndalon prej robërve. Për këtë arsye, fjale Allahu Ekber është nga simbolet më madhështoret muslimanve me të cilën ata hynë në namaz. Kjo fjale është nga urdhërat e parë që i ka në ardhur të dërguarit i të selam. Allahu i lartësuar i ka thënë, Zotin tëndë madhëroje, Të pesta këto do me thënje përfshien në këtë. Nëse do vëzhgoje këto pes kuptime, do të shikoje se shdo njëri për e tyre ka argumentet shumë të në kuran. Kur e kuran, nëse mediton në ajetet që përmbajnë madhërimin Allahut, do të gjesh se në disa prej për e tyre përmëndet rububia, në disa uluhia e në disa tjerë emra dhe cilëcit. Po kështu për taktimi i krijimit, vebra dhe Allahut lërcuar, e në disa të tjerë shëriadi Allahut të lërcuar. Kur bashkojnë këto të Shikon se ky është komenti më i mirë dhe më madhështori. Atëherë kuptimi i saj është madhëroi atë me tauhid, sepse domethënia e tekbirit është madhërimi i cili ka lidhje me tauhidin dhe llojet e tij. Këtë koment Shehu e ka zgjedhur prej komenteve të selefëve. Ai është një koment i përshtatshëm dhe i qartë në argumentim. Petkat e tua pastroi, do të thotë pastroi punët e tua nga shirku. Shehu e ka komentuar fjalën petka me punë, pasi ajo i përket të Zotit Saj. Allahu i lartësuar thotë se cilit njëri ja kemi njëshu në qaf, fluturakun e ti në ditën e gjukimit. Isra 13. Fluturaku është ajo që fluturon prej punës, prej së so mirës ose skeqës që është me të, si puna e robës. Për fjalet pet tua pastroj, Sheju ka zgjedhur njëri nga dy komentet e selebve. Tefsiri i parë është pastro punët e tua nga shirku, i dyty është pastro robët e tua nga pa pastërtit. Komenti i parë është më i përgjithshëm pasi është në përshtatje me atë që vjen para prej paralajmërimit edhe madhërimit të Allahut me tauhid dhe ato që vjen pas tij, prej lënies dhe, dhe largimit nga e keqja dhe putat. Mbetet në mes fraza petkat e tua pastroi, Atër kuptimi sipas kontekst të çon në atë që fjala petk të komentohet si punë. Dhe largohu nga ndyrësia, adhurimi i idhujve. Erruj, ndyrësia janë idhujt, kurse largimi nga ata është lënia e tyre, distancimi prej tyre dhe i tharve të tyre. Fjala rrugës, ndyrësia është gjithçka që adhurohet në vend të Allahut. Ai mund të jetë statuj ose idhull. Në rastin ton, dietarët kanë thënë se ruxhs janë idhujt, pra lëri idhujt. Po kështu bëhet detyrë të largohesh prej atyre të cilët i adhurojnë. Sheju ka përmendur fjalën sanam. Ai është gjithçka që adhurohet në vend të Allahut prej atyre që kanë pamjen e figurës, si figurë ylli ose xhindi ose pemë ose njeriu ose profeti ose njeriu të mirë ose të keq ose kafshë. Pra të ketë pamje me formë mbi tokë, prej atyre që adhurojnë në vend të Allahut. Ky është sanem. Mirpo nëse ai që adhurohet në vend të Allahut nuk është me pamje figure, atëherë ai quhet Uethen, Ndaj pejgamberi aleyhis salam ka thënë: "O Allah, mos mund son të bëhet vari Uethen që ta adhurohet. Këtu nuk shkon të thuhet sanem, sepse vari nuk ka formë. Uethen është gjithçka që adhurohet në vend të Allahut prej atyre që nuk kanë pamjen e figurës. Por disa dietar kan thënë se uthen mund të ketë pamjen e figurës." pasi gjdo sanem është u por jo gjdo u është sanem. Nga kjo delë se fjalla u ka kuptim më të gjërë se fjalla sanem. Ky mendim është më i përpik. Vashdim, teksti. Kjo i ka martë të tërguar i të Allahu 10 vjetë, duke ftuar njerëzit në te uhit, pas 10 vjetësh unë gjitë në qijel, miraj.